qelim këtë seancë dëgjimore, sot në datë 25/4/2018. Për shkak të materialeve të dërguara, ditën e seancës dëgjimore, në lidhje me likuiditetet, të cilat kërkojnë për llogaritje të mëtejshme, trupa gjykuese vendosi të shtyjë seancën për shpalljen e vendimit me datë 3/5/2018, ora 15, po në të njëjtën sallë. Ju faleminderit.